Në prak të fillimit të vitit të ri shkollor 2024-2025, të gjithë sytë janë kthyer drejt shkollave dhe përgatitjeve që janë duke u bërë për të siguruar që gjithçka të jetë gati për procesin edukativ arsimor. Shkollat fillore dhe shkolla e mesme në komunën e Ilikovës janë në fazën e fundit të përgatitjeve. Objekti shkollor në tërësi po pastrohet dhe pajisjet shkollore po sistemohen për të siguruar një vit të suksesshëm për të gjithë nxënësit. Drejtori i gjimnazit Ismet Jashari në Ilikov, Isni Alii, deklaroi për televizionin News dhe na njoftoi për sa afërmi me përgatitjet që janë duke u bërë për të siguruar një fillim të suksesshëm dhe të mbarë të këtij viti shkollor. A është shkolla juaj e pajisur me materialet e nevojshme mësimore për fillimin e vitit shkollor? Ne si shkollë jemi të përgatitur për fillimin e vitit shkollor, i cili zyrtarisht fillon me 1 shtator, por pasi që është e dyll, do më thonë, viti shkollor do më filloje me 2 shtator ditën e hënë. Ne kemi bënë të gjitha përgatitjet, në gjitha aspektet, edhe në aspektin higjienik, edhe në aspektin e materialeve, furnizimin e mjeteve materiale për mbajtjen e procesit edukativ arsimor dhe jemi të gatshëm për fillimin e vitit shkollor. A janë të gjitha klasët të pajisura me teknologji të nevojshme për mësimin digital? Po, shkolla jonë në të gjitha klasët posedon smart table ose tabela të menqur. Por veç tabeleve të menqur, është edhe tabela klasike, themi, që përdoret me highlighter. Shkumësët i kemi hekur nga përdorimi. A janë të zgjidhura problemet logjistike si transporti i nxënësve dhe furnizimi me libra? Në lidhje me sigurimin e transportit është i zgjidhur, ku mundësohet nga ndërmarrja publike pisha, kurse furnizimin me libra në bazë të ligjeve pozitive të Republikës së Maqedonisë e ka për obligim Ministria e Arsimit, e cila jep falas, ku edhe këtë vit ka mungesa në disa lëndë. Tash është përhapur një virus e the të nidit. Sa jeni të përgatitur për mësimin online dhe është e dezinfektuar shkolla? Po, shkolla rregullisht dezinfektohet 3-4 herë në vit, do më thonë ligjërisht, edhe para një jave ishin këtu për dezinfektim. Në qovë se kërkon nevoja, jemi të përgatitur edhe për mësim online, por unë mendoj se me gjitha të mësimi me prezencë fizike është ma i sukseshëm. Qëfar mos është përndërmer shkolla për të përbaluar sfidat e kryuara nga rënja e numrit të nxënësve që po emigrojnë? Është e vërtet se kemi rënje në gjithë Republikën e Maqedonisë, një rënje, edhe tek ne na ka kaplu kjo rënja, kemi një rënje të letë, po për shkak të rënjës numrit nxënësve, ne si shkollë nga viti i kaluar kemi hapur edhe një drejtim të ri, do me thonë në drejtimin e mjekësis, motër medicinale apo infermjere, dhe kështu që tash është viti i dy që pranojmë generatën e dytë në drejtimin e mjekësis. Kjo është, do me thonë, përveç drejtimit gjimnazit, kemi një lëshmëri të drejtimove, kemi 2 drejtime. A janë të interesuar nxënësit për të ardhur në drejtimin e mjekësis? Po, është e vërtetë se ka interesim për ardhjen në drejtimin e mjekësis, edhe e kanë pritur shumë mirë edhe banorët e komunës Ilikovës hapjen e drejtimit në mjekësis në shkollën tonë, po edhe nxënësit janë të kënaqur me drejtimin që është hapur. Përveç që duhet të mbajnë praktikën nga viti i dytë, duhet të mbajnë edhe të kemi të shtëpia shëndetit, të spitalin në Kumano, kemi të nënshkryt me memorandum bashkëpunimi, edhe me shtëpinë shëndetit, edhe me këto organizatët që kanë ordinancët në përfshatra private dhe me spitalin e Kumanovës, po përveç kësaj edhe ne si shkollë kemi bënë dikun furnizim për drejtimin e mjekësis, kemi pas një tender para 1 vit e gjysë dhe kemi mjete të kënaqme për mbajtjen e praktikës edhe në shkollë.
Disa shkolla ende përballen me mungesë në infrastrukturë, ndërsa disa të tjera janë duke punuar për të siguruar mjetet e nevojshme didaktike dhe teknologjike për mësimdhënie cilësore. Sipas drejtorit të shkollës fillore Faiko Nica në fshatin Slupçan, Nagip Avdiu, shkolla është e gatshme për të filluar me procesin edukativ arsimor i cili dhe ju dëshiroj nxënësve një vit të mbarë dhe të suksesshëm. A shkolla juaj e pajisur me materialet e nevojshme për fillimin e vitit shkollor? Shkolla jonë për momentin pikëspar ju dëshiroj mirë se ardhe për vizitin që ne e bani e televizioni njës. Faleminderit për këtë vizit edhe është e mirë se ardhën për njoftim të prindërve edhe nxënësve. Ne jemi të i bëtë përgatitjet për fillimin e vitit shkollor që do të fillojmë dhe 7 të vitit 2024. Gjatë kësa jave kanë fillu edhe në i sielin tekstet shkollore për klasët cilët janë deri në klasën e 7 janë të parapame, edhe deri në klasën e 8-9, po deri në klasën e 7, kështu që ne kanë sjell një numër të teksteve shkollore. Ona teknike e shkollës, infrastruktura, higjienistët, personeli teknik janë domethënë çdo ditë duke pastru, duke rregullu objektin brenda shkollës, po edhe jashtë shkollës së borrin. Kështu që edhe neve me plan programat shkollore me gjitha dokumentet e duhura jemi gati edhe presim vetëm që të fillojmë viti shkollor. A janë të gjitha klasët të pajisura me teknologji të nevojshme për mësimin digital? Jo, nuk janë të gjitha klasët. Është projekti, mirë po janë të pajisura vetëm 8 klasë, tjerët nuk janë të pajisura. Presim që gjatë periudës tashme t'i kemi. A janë zgjidhur të gjitha problemet me furnizimin e librave? Për momentin nuk mund të japim domethënë përgjigje definitive, megjithatë që kemi mungesë edhe sipas deklaratave të ministreshës që ka dhe mungesa që domethënë bëhet fjalë për lëndët të cilët janë jo gjithë obligative. Kështu që ndoshta edhe do të kemi mirë, po deri më tani shekën sjell janë komplet për nxënësit të cilët janë në aktiv në paralele. Shembull, çdo aktiv ka numrin e nxënësve vet me paralelet dhe deri me datën 4 kemi vendim që 4 shtator të furnizohen shkollët me tekste shkollore. Sa jeni të përgatitur me kushtet e shkollës dhe nevojat e nxënësve që të vazhdoni tutje me procesin edukativ arsim? Përgatitjet janë nivelin e duhur si çdo herë. Edhe më herët edhe tash. Diçka risi më të mëdha nuk kemi. Domethënë përditshmëria është e njëjtë, kështu që në të ardhmen shpresojmë me disa projekte që kemi aplikuar në për institucionet ndryshme me realizu diçka kushte më të mira, po ato janë për momentin ato cilat janë. Tash është përhapur edhe viruset e thet e nilit. Sa jeni të përgatitur për mësimin online dhe a janë të dezinfektuara shkollat? Shkollat çdo vit dezinfektohen brenda vitit, edhe çdo para fillim vitit, edhe në brenda vitit, edhe në fund vitit, gjithherë janë dezinfektohen. Për atë ne nuk kemi ende diçka. Sa i përket përgatitjes online, neve vetëm kemi pas, do me thonë, mësim online, gjatë pandemijës që ishte para 2-3 viteve, kështu që në shala nuk vjen ajo shka e paramendojnë njerëzit edhe parashojnë, po dhe në qovë se është e nevojshme atëre, ne do të jemi të gatshëm të përgatitim edhe të përballojmë edhe ato sfida cilët, është kur nuk do të vinë edhe i shala kur nuk do të vinë. Sa është numri i nxënësve? Do të thonë se është që viti vitit po bie, do të thonë që po shkojnë në migrim. Numri i nxënësve është, kjo dukuria është në gjitha vendet, po edhe në vendin tonë, në shkollë e numëron 569 nxënës nga klasa e parë deri në klasën e 9. Për shembull, për viteve tjera ka? Për viteve tjera kemi rritje, dy vitet e fundit kemi rritje në klasën e parë që regjistrojnë nxënës. Jo, do të thonë zbuklim të numrit, po kemi rritje. Drejtori i shkollës fillore Dituria në Likov, Gazmend Ganiu, deklaroi se shkolla ishte gati për të filluar mësimi. Fillimisht unë i dëshiroj gjithë arsimtarëve dhe nxënësve fillim të mbarë të vitit shkollor 2024-2025. Shpresojmë të jemi të përgatitur me një 2 shtator, domethënë ditë e hënë. Gradualisht janë duke pruar tekste shkollore dhe na kanë premtuar se deri me 5 dhe 7 shtator do të sjellin të gjitha mjetet e duhura për nxënësit e kësaj shkolle. A janë të gjitha klasat të pajisura me teknologji të nevojshme për mësimin digital? Ati kemi pak mangësi të mësimin digital, sepse nuk e kemi të gjitha klasat të pajisura me
mjetet e duhura, kemi 5 klasë të pajisura me smart tabela dhe një kabinet, dhe me thonë, ne posedojmë 6 smart tabela, ku në të ardhmen në kanë premtuar se do të sjellin ende, mirë po jemi në pritje për të mirën e nxënësve, sepse janë mjetet shumë të sukseshme në punën e arsimtarve. Si që ceka dhe më herë, dhe me thonë, para dy dyte, ne i kanë sjell një numër të librave dhe na premtuan se deri me 5 dhe 7 shtator do të sjellin të gjitha librat e nevojshme, tekstet shkollore. Tash jemi në pritje, shpresojmë se do të sjellin. Tash është përhapur edhe një virus e tetenidit. Sa janë të përgatitur për mësimin online dhe janë të dezinfektuar shkollat? Vitin e kaluar dhe më thonë u bë dezinfektimi në mbarim të vitit shkollor, por shpresojmë se edhe këtë herë tash në fillim të vitit do të bëhet dezinfektimi. Ne nga viti 2021, për domethënë e patëm një përvojë me koronën dhe e kemi një përvojë të paktën se si shkon mësimi online, por në qoftë se vjen puna që të mësojmë në mësim online, ne paraforsisht domethënë jemi të përgatitur për fillim, mirë po jo plotësisht, po shpresoj që mos na vijë ajo kohë më asnjëherë, mos përsëritet, sepse është në dëm të nxënësve dhe në dëm të arsimtarëve. Na ruaj Zoti nga viruset e këshia. Përveç përgatitjeve fizike, një fokus i madh është vendosur në sigurimin e një ambienti të sigurt për nxënësit, duke marrë parasysh sfidat e vazhdueshme që mund të sjellë pandemia apo situata të tjera emergjente. Me përgatitjet dhe e gatshme për fillimin e vitit shkollor, është edhe shkolla fillore 7 Marsi në fshatin Opaj. Pikëspari ju përshëndes dhe faleminderit që keni gjetë kohën të vinit na vizitoni te shkolla jonë SFK 7 Marsi në fshatin Opaj. Shkolla jonë si çdo vit edhe këtë vit domethënë bën përgatitjen për fillimin e mirë, domethënë të procesit mësimor për vitin shkollor 2024 dhe 2025. Shkolla jonë domethënë ka mjetet edhe është e pajisur për të filluar mësimin këtë vit të ri shkollor. Prej hapësirave që i kemi, domethënë më shumë se gjysa i kemi të pajisura me mësimin, domethënë për të rivijuar mësimin digital, me smart table, por edhe kemi domethënë edhe projektor, ku edhe kemi edhe grafiskopin të cilin domethënë në ato hapësirat që s'kemi e bartin edhe kolegët. Domethënë si çdo vit edhe këtë vit kanë filluar furnizimet me librat shkollore, vetë gjë kanë sjellur, po besoj se deri në fillimin e vitit shkollor do të sjellin librat e nevojshme për nxënësit, të cilët neve kemi aplikuar si shkollë për librat për vitin shkollor 2024-2025, edhe pse vitet e tjera kemi pas probleme. Momentalisht shkolla nuk është dezinfektuar, por arsye se do të thotë javën e para se me fillu vitin shkollor bëhet dezinfektimi si çdo vit. Neve si shkollë besoj se edhe si çdo shkollë, nëse vjen mundësia do të thotë ose vendimi për me vazhdu mësimin online, neve do të jemi përgatitur sigurisht, por besoj se deri te ajo punë nuk do vjerë dhe besoj se procesi mësimor do të jetë me prezencë fizike. Totalisht, do të thonë numri i nxënësve në shkollën tonë është 215. Prej tash në klasën e parë kemi diku 20 janë të paraqitur për dy paralele. Për të ardhur kësaj çdo vit, do thotë edhe këtë vit neve si shkollë shohim se domethënë ka kërkesa për fleshmëngure jashtë, po nuk ka rame për arsye se edhe nga fshatet tjera vinë këtu, domethënë të shkollojnë të regjistrojnë për arsye se edhe banimin e kanë ndryshuar. Thonë shkolla jonë bashkë me kolegat edhe shërbimin administrativ dhe profesional, bëjmë domethënë çdo domethënë përgatitje që t'i afrojmë edhe kolegëve tonë që e japim sim, po një kështu të nxënësit që plotësojmë kushtet maksimale që të jenë domethënë në hap me kohën.